Atëherë kemi të bëjmë me dy kategori përgjegjësish. Së pari është përgjegjësia e prodhuesit dhe eksportuesit të mbetjeve, që unë po I fus në një kategori, sepse kjo gjë është bërë në bashkëpunim, besoj. Edhe këto do të kenë përgjegjësinë ekonomike, si thua, është përgjegjësinë financiare të gjithë këtij operacioni të madh. Nga ana tjetër, përgjegjësia tjetër është e strukturave shtetërore, të cilët nuk kanë parë, nuk kanë arritur që të menaxhojnë situatë të cila është gjeneruar prej një objekti të rëndësishëm së veçantë, objekt të ruajtur në mënyrë të gjithanshme, siç është porti I Durrësit. Nga njëra anë, kjo do të penalizoj fort ekonomikisht të dy subjekte që tash prodhusin e mbetjeve dhe eksportusin. Nga anë tjetër e ka ekspozuar Shqipërinë si një vend I cili nuk ofron asnjë lloj garancie të kufive të saj se çfarë hyn dhe çfarë del, dhe ky është një reklam shumë e keqe për vendin për sa kohë që një proces kaq I thjeshtë, kaq lehtësisht I kontrollueshëm, kaq pasiv në përmasa nuk është arritur pikasët në asnjë prej agjensive lizbatuese në Shqipëri.